Një ngjarje e tmerrshme ka ndodhur mbrëmë në Prishtinë, ku rruga është shembur duke rrezikuar jetën e një familjeje katëranëtarëshe. Unë jam met në rrugë, s'po di ku mu strehu, vajza është tmerru edhe sot është në gjendje jo të mirë. 16 metra thellësi është gryrja. Me asnjë mbrojtje. Sipas deklaratave të familjarëve, ngjarja ka ndodhur rreth orës 22 të së martës, duke shkaktuar panik tek familjarët si dhe ndërprerje të energjisë elektrike. Sipas informacioneve, gryrja e dheut ka qenë 16 metra dhe sipas familjarëve nuk ka pasur masa mbrojtëse. Jemi këtu tek shtëpia, por familjarët fatmirësisht nuk gjenden këtu për shkak të rrezikut të vazhdueshëm dhe janë shpërngulur në një vendbanim tjetër. Banorët shprehen se është rrezik të qëndrohet aty e aq më pak të bëhet gjumë. Në rreth orës 2 kemi ndëgju vetëm një zhurmë shumë të madhe edhe është ndarë rryma, edhe ne kemi prit prej kohësh këto, se gjatë punimeve në rrugë siç shifet, ka ndodhë edhe në kojshi rasti që është shem shtëpia, po neve në atë kohë na patën thonë që s'jeni shumë të rrezikum, edhe kemi dalë me frikë, kanë ardhë, kemi thirrë ekipin emergjente në kuadër të komunës, kanë ardhë, e kanë inspektu vendin, kanë ardhë vendngjarjes, na kanë propozu që nesër mëngjes vinë me ekipa dhe ekspertet të ndërtimit e gjanave tjerë, do me thonë ekipa të ndryshme, kanë ardhë sot rreth orës 14 edhe na kanë evaku, unë jam met në rrugë, s'po di ku mu strehu, vajza është tmerru edhe sot është në gjendje jo të mirë, 16 metra thellësi është gryrja, me asnjë mbrojtje, asnjë gjë, vetëm gryrje edhe asnjë gjë tjetër. Po edhe pjesërisht s'po di as ku me mendu, as ku me drejtu, as qa me bo. Ata me propozu për me dol, na thanë me dol, edhe më thanë që ju gjendë një strehim, na ju përgjigju, po strehimin ku me gjithë ndërtimeve po. Ka lëviz ndërkohë ka pak, ajo shtëpia 50 metra e kem për atë 8 muje që u shemb e tëra, edhe prej atij momenti kanë fillu disa lëvizje të vogla, po masi si eksperta që na thonë që ju nuk jeni të rrezikum, na flashme me frikë, se dëshmi që kjo ditë ka me ardhë edhe për neve, po ndodhi ajo më rëndë që ka ndodhi që a kemi prit na prej si kanë fillu.